Flamur Shala, Fokus Strategi, shtu me 15 janar 2022. Studime gjusore, Ekrem Çabej. Feleka, apo Feleka. Femrore, kuptimi, dajak, bastonod, mungon te Gustav Meyeri, vegan dit 18 jep. Pas shpjegimet etimologjik, felaka, dajak, terezi e qeres, hosten. Kristoforidhi stjell për shkodër felak, bashkimi felak, mani 103, e quen fjallë turke, vjen prej turqishte, falaka, kjo prej arabe, falaka, apo prej arabisht, falaka, kunje, kërqep o shkop për bastonad. Fjala arabe ka shkuar në një radhë gjuhësh të Europës, shepik, shembull apo shiko lokoç 578. Në Shqipën, trajta Feleka e Toskrishtës ruan vendin e theksit të fjales turke, gegnishte, gegrishte, gegnishta felake, apo felak, e ka quar një silab mbrapa, si zakonisht. Shembull për ketë, aba, baba, basme, e tjera.